Një ndotje e madhe mjedisore deri në alarm bakteriologjik rrezikon të nxjerrë njërt funksionin të hidrovorit të Talës në Lezhë. Kjo situatë nuk ishte parë ndonjëherë, ndërsa ndotja e madhe ishte krijuar nga hedhja mbetjeve të ndryshme shtëpiake deri te kafshët e ngordhura. Ujët e këtij hidrovori derdhën e diçka mund të sjellë rrezik për ndonjë epidemi të mundshme. Drejtori i bordit të kullimit në Lezhë, Duhe Preka, pranon situatën skandaloze të krijuar në këtë hidrovor. Meturinat vazhdimisht mbledhen gjatë punës së hidrovorëve, sepse kjo është kultura dhe edukata e shqiptarëve, i hedhin në kolektor, i hedhin lumej, dhe her pas here krijohen situata dhe pastrohen. Sot, mas indicës që mora nga ju, unë u mora me këtë problem, dhe situata në hidrovorë është ajo që na erdhi në përmjet fotove. Aty ka një situatë që është krijuar nga një bar i Stinës, që vështësohet edhe pastrimi i zgarave, edhe puna e pompave, tashi që jemi në proces remonti, por ka një porosi të prerë atje, një urdhër shumë radikal nga ana ime, që meturinat toksike, do më që lidhen jo me kafshët e ngordhura me njëjë me tjetën, të pastrohen ditë, natë, dhe të mos krijohet asë një problem, qoftë problem imazhi, qoftë problem me errat e këqija për pushusit në atë zonë, në afërsit hidrovorit. Sistemi i pastrimit në këtë hidrovor nuk funksionon, e ndërsa dy punëtorë të pastrimit janë hequr. Për drejtorin Preka, punëtorët të pastrimit duhet të jenë pasi elektropompistat e kanë të pamundur të kryen dy funksione. Është shkurtu fuqia punëtore për disa hidrovorë, si që është Talja, Droja, Shlinzat, Baldreni. Unë e gjykoj që punëtorët e zgarave duhet të jenë. Është ky funksion, është ju është kaluar elektropompistave, teknikëve të hidrovorit, një që ato kanë përgjegjësinë, kanë dhe ngarkesën, kanë ngarkesën e nevojshme dhe domosdoshme, sepse duhet jenë në menaxhimin e këtyre pajisjeve gjatë gjithë kohës. Ndotësit kryesor të krijuar muajin e fundit janë banorët e zonave përreth, teksa të gjithë mbetjet e ndryshme shtëpiake i hidhin në kolektor, duke sjellë një ndotje të madhe mjedisore. Ministria e Mjedisit, Shëndetësisë dhe Bujqësisë duhet që hidrovorët të kenë në prioritet kryesor në mënyrë që të shmangin problemet në përmbytjen dhe situatë pakëndshme bakteriologjike që mund të ishte një rrezik i madh për banorët.